Sekretari Amerikan i shtetit, Antony Blinken, pas takimit të mbajtur në Oslo me shefat e diplomacisë të shteteve të NATO-s, ka folur edhe për situatën të krijuar në veri të Kosovës. Blinken ka thënë se ajo që po ndodh në veri i çon në rrugën të gabuar të dyja shtetet, Kosovën dhe Serbinë. Ai ka bërë thirrje për kryeministrin Albin Kurti dhe për presidentin serb Aleksandar Vučić që të veprojnë me përgjegjësi për deskalimin të gjendjes dhe të ecin përpara në procesin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Edhe ambasadori SBA-s Hovenier, pas takimit që ka pasur me kryeministrin Albin Kurti, ka thënë se e ka përsëritur kërkesën e SBA-s për nevojë urgjente për deskalimin të situatës. Hovenier ka thënë se tashmë si shihet edhe në qendrimet publike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kërkohet edhe nga qeveria serbisë që të ndërmarrë veprime për deskalim të situatës. Ish presidenti kroat Stipe Mesić, duke folur për Ballkanin, tha se vendet e rajonit kanë shumë interesa të përbashkëta, por theksoi se duhet kuptuar dhe pranuar më vetësia e shteteve pas shpërbërjes së ish Jugosllavisë. Problemi para së gjithash është në Serbi. Është shumë e vështirë nëse zhvillon një politik kur e ke kthyer pasqyrën e historisë vetëm nga pjesa e pasme. Nëse dikush mendon se Kosova mund të kthehet me luftë, ai është një i humbur, që e gjen veten në politik dhe që mendon se Kosova mund të kthehet ushtarakisht. Nuk mundet, kjo mundësi thjesht nuk ekziston, tha Stipe Mesić. Ish presidenti Malit të Zi Milo Djukanovic në forumin e 18 global të sigurisë GlobSec në Bratislavë është shprehur se Serbia duhet largohet nga krahu i Rusisë dhe duhet ta konfirmojë këtë duke vendosur sanksione ndaj saj. Dhe e dyta është fundi i pengimit të njohjes së pavarësisë Kosovës. Mendoj se do të ishte shumë mirë që Serbia të konfirmoj rrugën e saj europiane dhe se tani, pikërisht tani është koha që Kosova të bëhet antare e kombeve të bashkuara me të drejtat plota, tha Djukanovic. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se nuk ka komunikuar me homologun rus Vladimir Putin për më shumë se një vit, nuk kanë folur me Putinin për më shumë se një vit, por pa shumë lider të BE-s duke shkuar tek ai ose duke folur për të. Nuk mendoj se është keq të flasësh me dikë, por unë nuk e bëj këtë sepse të gjithë do të thoshin, shikoni serbët, tha presidenti i Serbisë. Vučić vuri në dukje se do të dëshironte të shihte sa më shpejt në të njëjtën tryezë Putini dhe presidentin Ukrainës Volodymyr Zelenski. Të dy duhet të gjejnë një emërues të përbashkët, duhen lëshime nga të dyja palët, ndryshe do të kemi konflikte të tjera. Sa më shpejt do të jetë më mirë për njerëzimin, për mbar botën, tha presidenti serb. Në shtator Perëndim kërkoi që Aleksandar Vučić të marrë një vendim se në cilën anë do të qëndronte. Nga Rusia po Perëndimi, si dhe të përshpejtojnë të zgjidhjen e problemit të Kosovës. Në maj 2023 situata në Kosovë përshkallëzua, serbët vendas protestuan kundër kryetarëve shqiptar të komunave që fituan postin në zgjedhjet me një pjesëmarrje të ulët rekord. Presidentja Vjosa Osmani është deklaruar për takimin e shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Moldavi, ku ishin të pranishëm edhe presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe shefi për politikë të jashtme i Bashkimit Evropian Josep Borrell. Në takim u dëshmua dhe se Vučić nuk është interesuar për zgjidhje dhe as për paqe, por në fakt është burimi kryesor i jo stabilitetit në të gjithë rajonin ton. Por unë do të vazhdoj të punoj me partnerët tan, me Gjermaninë, me Francën dhe SBA-n, si aleati ynë kryesor. Vullnetin e kemi të përbashkët dhe ai është Kosova sovrane dhe e pavarur të jetë e suksesshme në të gjithë territorin e saj, ka theksuar Osmani. Ajo gjithashtu ka thënë se zgjidhjet për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës ekzistojnë, por ato duhet të jenë në përputhshmëri me kushtetutën e Kosovës.